vendetimisht të bëje vet. Juftoj të bëni like dhe subscribe në kanalin ton në YouTube. Na ndiqni. Shikim të këndshëm. Kemi vetëm 45 ditë rezerva dhe pastaj pushtimi rus në Ukrainë po jep efekte në ekonominë dhe tregtin globale, ku çmimet e naftës dhe të grurit pritën që të rriten. Një valë e re çmimesh nga tregjet e huaja pritet të godasë edhe ekonominë shqiptare, nëse lufta Rusi-Ukrainë do të zgjas. Rusia është një furnizues i madh i botës me lëndë të para, kryesisht grur, naftë dhe metale. Sanksionet e dyanshme pritet të sjellin një rritje zinxhiri në tregjet globale të mallrave, duke bërë gjithçka dhe më të shtrenjtë, parashikojnë ekspertët ndërkombëtar. Në Shqipëri, kriza e fundit pritet të ndikojë negativisht, vendin kryesisht në çmimet e naftës dhe të drithrave. Importuesit e grurit shpjeguan se rusët e përdorën për gjeopolitik eksportin e grurit edhe gjatë pandemisë. Bashkimi tregtar thotë se ky shtrëntim do të reflektohet edhe në Shqipëri, ku çmimi i naftës mund të kapërcejë 200 lekë për litër. Kryetari i shoqatës së përpunuesve të miellit, Adi Agjymeri, tha se rezervat e grurit në vendin tonë janë për 45 ditë. Ai e përjashtoi mundësinë e mbetjes pa furnizim me grur dhe miell, por tha se çmimi i tyre do të rritet. Kurse shoqata e hidrokarburave pohoi se rezervat me karburant në Shqipëri mjaftojnë për 3 muaj, por shtoi se situata në furnizime dhe çmime do të ndryshojë në varësi të luftës. Izolimi ekonomik i Rusisë nga sanksionet që po vënë vendet perëndimore do të bllokojë ekonominë e 11 më të madhe në botë, dobësimi i së cilës do të vërë në vështirësi furnizuesin e botës me naftë.